Zoti Nacho, Jan Ebra Kuza, Sipti nga kryetari i DSI-s, Monika që nga DSI-a po ikin vetëm lumbi i DSI-s. Jeni të aport shumë nga tonë? Jo, nuk kam asë një komend më shumë se të them që dhe nuk presë asë gjenë nga hajka e kombit në të drejtim. Nuk do të merem me të kaluarën, do të merrem me tashmën dhe me të ardhmen e Shqipërisë. Ju keni qenë i pranishëm sot në takimet që ne bëm me një pjesë duke respektuar dhe masat e Covidit. Po vetëm sot është fillimi dhe janë 112 gra që përfaqësojnë strukturat e lëvizjes së gruas për integrim në Bashkinë e Beratit, të cilat në mënyrë vullnetare të pastra dhe jo lumi mbështesin Partinë Socialiste, Bashkimin Bën Fuqi për mandatin e tretë për një Shqipëri Europiane. Faleminderit.